Sot në mëngjes, Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ka zhvilluar një aksion me të cilin janë arrestu 10 zyrtar komunal, sipas informatave që i kam unë, dhe me dyshimin se kanë qenë të përfshirë në krim të organizuar. Po ju tregoj ajo që është kryesore, që prokuroria ka mbyll hetimet, jo përfundu hetimet, po i ka mbyll hetimet, do me thonë që nuk kemi të drejtë absolutisht të japim kurfar informata, për shkak se tash kjo është pjesë e një hetimi edhe më të gjerë dhe ka kërkuar nga ne, edhe pse me ju tregu drejtën edhe nuk i kemi të gjitha informatat, sepse është zhvilluar në një hetim paksa më përfshirës dhe më i gjerë, dhe si të tillë kanë kërkuar edhe nga Komuna e Prishtinës që të mos deklarohet për media për te asaj se çka kanë lëshu ata në komunikatën për media, duket se kanë lëshu në ora 10 të mëngjesit, me që rast kanë përcaktuar se detajet e operacionit. Pothuajse të gjithë inspektorati i ndërtimit tashmë janë në masat e paraburgimit. Unë pres konfirmimin nga prokuroria dhe prokuroria speciale e Komunës së Prishtinës, me që rast ata do të më konfirmojnë se këta persona kanë akuza për vepra penale, dhe pastaj vazhdojnë veprimet e Komunës së Prishtinës karshi apo konform ligjit, që kërkon pezullimin me parandalim të gjithë personave të cilët janë të përfshirë në akt akuza për vepra penale. Ju dini që ne kemi bashkëpunuar me prokurorinë në çdo hap sa herë që na është kërkuar material prej kohës që kemi marrë mandatin, edhe kjo si duket ka të bëjë me ka të bëjë me sektorin e ndërtimtarisë dhe ndërtimet pa leje dhe veprimet e komunës. Në asnjë mënyrë dua ta potencoj këtë. Në asnjë mënyrë, unë si kryetar komune dhe ne si Komunë e Prishtinës nuk paragjykojmë fajësinë apo pafajësinë e personave të përfshirë. Mbetet edhe prokurorisë që hetimin ta dërgojë deri në fund, dhe po ashtu që gjykatat të vërtetojnë apo të vlerësojnë se a janë këta persona të fajshëm apo pafajshëm për veprat të cilat ju ngarkohen. Dhe një pyetje për këtë pjesë para se dalim në pjesën tjetër. Po, a ka bëjmë këto lëndët që ju i keni dërguar në prokurori, do thotë a vjen ky arrestim pas dyshimeve të juaja? Unë thash se kemi bashkëpunuar në çdo hap, një numër i dosjeve na është kërkuar neve gjatë muajve të kaluar, ashtu siç e kërkon ligji, ne kemi bashkëpunuar plotësisht me prokurorinë, pra për çdo gjë që na kanë kërkuar, dokumentacion, hapat, kush kanë qenë personat që kanë qenë përgjegjës, pra kemi bashkëpunuar dhe një numër i atyre lëndëve të cilat i kemi dhënë janë pjesë e këtij hetimi dhe pjesë e kërkesave të prokurorisë. Sa zyrtari keni punë tash? Inspektorat të ndërtimit, asnjë. Do të gjithë janë arrestuar. Shefi i sektorit dhe 9 punëtorë të inspektoratit të ndërtimtarisë. Duke përfshirë inspektorin e ri dhe drejtorin e ri? Jo. Drejtorit janë të organizuara në sektore. Shefi i sektorit është shërbys civil. Personi që, sepse drejtoria e inspeksionit i ka 4 sektore, në ndërtimtarisë, tregut, komunikacionit, pra po flas për sektorin e ndërtimtarisë momentalisht, do thonë po shohim më një herë që nëse kjo zgjat më tutje që duhet të ndërmarrim masa shpejt prej drejtorive tjera, që të dërgojmë edhe inxhinier edhe ndërtimtar në mënyrë që ta plotësojmë nevojën që e kemi tash në inspektoratin e ndërtimit, sepse kërkohet që inspektorët e ndërtimtarisë të jenë inxhinier të fushave përkatëse në mënyrë që të punojnë. Dua të di, a ka edhe pasi ka bëjmë me ndërtime edhe me drejtorinë e urbanizmit, ndonjë person edhe nuk e qartë është kjo lëndë, a keni dërguar ju së pari në prokurori? Jo, është me kërkesë të prokurorisë. Por janë pjesë aty në 50 lëndëve cilët kemë folë që, me thonë, disa për tyne janë lanë thjesht të ndërtesave të larta, cilat ne kemi menduar se ka dyshime për shkak se kanë qenë ndërtime pa leje, nuk
nuk ka pas dhënie të lejes, ka pas vendim për rënim të ndërtesave dhe ka pas mos ekzekutime të atyre vendime. Dhe kjo me njëherë shfaq dyshime edhe tek ne edhe tek prokuroria se pse disa ndërtesa që kanë vendime për rënime nuk janë rënu, por po e them zyrtarisht nga prokuroria nuk e ka marrë ende shkresën, që t'ju jap detaje se kush është i përfshirë dhe çka bën. Pa na e dhënë shkresën prokuroria, ne nuk mund të japim edhe më shumë informata. Këtë çka mund të them është se nga ora 8 unë jam informuar se prokuroria speciale është duke zhvilluar së bashku me policinë një aksion i cili ka filluar në 6 të mëngjesit dhe se në atë aksion janë përfshi 10 zyrtar komunal. Kjo ka qenë e dërguar drejt meje me telefon dhe tash kam thënë që pres shkresën zyrtare ku do të më informojnë zyrtarisht për akt akuzat ndaj këtyre personave dhe për çka po dyshohen. Ato tjerat i kam lexuar edhe në mjetet e informimit në komunikimin për media në komunikatet që ka pas prokuroria speciale. A mund ta konfirmoni që këto qasë është janë të zgjedhur gjatë mandatit tuaj prokurorisë? Nuk është u marrë. Mund ta konfirmoj që nuk është u marrë pyetje përveç se ka ndodhur në 5 minutat e kaluara. A janë këta punojës të rizgjedhur gjatë mandatit tuaj? Jo, këta janë për shërbys civil të cilët janë aty që një kohë gjatë. Më thonë nuk kemi drejt ne që rivendosim personat të shërbimit civil apo të ndrojnë. A ka pas reagime për shembull nga LDK-ja? Nuk di për reagime nga asnjë subjekt politik. Nuk e di domethënë, por mendoj se këtu nuk ka hapësirë për qëndrime politike, nëse është po flitet për vepra penale, atëherë përgjegjësinë ligjore e bartin ata persona, përgjegjësinë politike më tutje. Nëse është e vërtetë kjo që po flitet, atëherë kjo është pothuajse pamundur të bëhet pa dijeninë edhe të stafit politik. Po në moment kur unë dërgoj një inspektor, jone po drejtori i inspeksionit të një ndërtim, ai inspektor duhet të kthehet me raportin se a është ai ndërtim pa leje, çfarë masa ka marrë, në mënyrë që edhe ne të mbikëqyrim inspektoratin. Kjo është mënyra se si funksionon komuna. Dhe në qoftë se ne për një kohë shumë të shkurt kemi gjetë mbi 50 ndërtesa për cilat ka proces verbale dhe ka vendime të rënimit, atëherë duhet që shtrohet pyetja se pse nuk janë ekzekutuar ato vendime të kaluara dhe gjendemi në këtë kaos urbanistik. Unë sot do të ftoj në takim për javën e ardhshme sektorin e ndërtimtarisë, të gjitha firmat e ndërtimtarisë dhe shoqatat e arkitektëve që të diskutojmë për gjendjen e krijuar, për që të diskutojmë për sektorin e ndërtimtarisë, për problemet të cilat ne i kemi dhe ju kemi thënë që nga ana jonë nuk ka pengesa, por nuk ka asnjë kompani të vetme e cila ka aplikuar për leje dhe i ka letrat në rregull dhe nuk ka marrë përgjigje. Vetëm një kompani le të gjendet. Por është e qartë që në komunën e Prishtinës nuk mund të vazhdohet me avazin e vjetër, ku dikush fillon ndërtimin dhe ndërkohë aplikon edhe për leje, mandej i ka ndërtu 4 kate, thotë unë i kryva 4 kate, tash do të më qysh po mendoni ju më marrëzu, pra nuk fillohet ndërtimi pa e marrë lejen për katëse. Kemi kompani ndërtimi të cilat na kanë bërë mbi 1 milion euro për leje të ndërtimit, prandaj tash e tutje mendoj se është e qartë, por do ta bëjmë edhe diskutimin me sektorin e shoqatat e ndërtimtarëve në mënyrë që të mundsojmë zhvillimin, ato të cilat punojnë mirë do ta kenë mbështetjen e plotë të komunës së Prishtinës për të zhvilluar karshi dhe konform planeve urbanistike të cilat i kemi dhe zhvillimit të qytetit. Po mendoj. Pra po duhet ky mobilizim kaq i shpejt, si të thonë. Po mos ta ndalimit është për 48 orë. Ata do të shohin. Mos ta ndalimit po thamë është për 48 orë sipas prokurisë. Po. Ndoshta do të shohin ata. Çfarë është pyetja se nuk po. Po jo, po fleti për një mobilizim që duhet tash të caktojnë inspektorët shtetit. Po nuk guxojmë ta lejojmë asnjë ditë, domethënë unë pres për atë po them po e pres shkresën. Ndoshta edhe lirohen pas 48 orëve, por nëse dikush është para burgos, ajo është para burgos me akt akuz. Domethënë nuk është bë tash për të hetuar më tutje, prandaj po pres konfirmimin. Unë thash nuk paragjykoj në asnjë mënyrë, nëse lirohen dhe nuk kanë akt akuza, ata kthehen në vendet e punës. Me thonë ashtu siç edhe thot ligji, por ne do të mendojmë për disa skenare. Kështu që për atë arsye thash, ndoshta duhet të gjejmë vetëm zavendësim nga drejtoritë e tjera në mënyrë që mos të bëjmë ndryshime pa e ditë sigurt se për çka po ndodh dhe për çka është fjala.
A ka ndaj pyetje? Edhe një pyetje, zoti kryetar, rreth kritereve të dhënieve të lejeve. Flitet se disi gjatë mandatit tuaj janë shpërsuar kriteret. Një dhe e dyta për legalizimin e atyre ndërtimeve, të cilëve është lejuar leja ndërtimit, a ka lëvizur çmimi duke pas tentuar se do të zbritin e çmimit? Jo, nuk e para kriteret janë të njëjta që kanë qenë gjithmonë, vetëm ka zbatim të ligjit. Dhe zbatimi i ligjit e potencon sakse çka duhet për me marrë një leje, prandaj nuk ka ashpërsim të kriterëve, nuk mund ta bëjmë një ashpërsim të kriterëve. Por për shembull ka ndodhur që ka kompani e cila aplikon për leje dhe i ka borx 1 milion euro për 3 ndërtesa të kaluara. Asnjëna nuk e ka pagu taksën për leje të ndërtimit. Unë i kam dhënë urdhër drejtorisë së urbanizmit që pa e diskutuar kthimin e borxhit nuk mund ta merr ajo kompani lejen për ndërtesën e 4 kur i ka 3 të papagume, sepse nuk mund të ndërtojmë në skema piramidale këtu dhe të mbështesim kompani të cilat ashtu i kanë punët vështirë, por duhet të diskutojmë për planin e kthimit të borxhit ndaj komunës Prishtinës. Komuna Prishtinës i ka dikon rreth 44 milion euro borxhe për tatim në pronë, për taksat të infrastrukturës dhe për taksat për leje të ndërtimit. Për shembull, na kanë borxh dikon rreth 7 deri në 8 milion vetëm për taksat dhe leje të ndërtimit që nuk i kanë paguar disa nga kompanitë. Po e them edhe një herë, ka kompani shumë të mira që funksionojnë në komunën e Prishtinës. Ne jemi të interesuar që të bëhemi partner, të mbështesim zhvillimin. Por ka edhe kompani të cilat kanë punuar shumë keq dhe e kanë njollos pothuajse gjithë sektorin e ndërtimtarisë. Dhe sa i përket taksave, ajo caktohet me ligj, nuk i caktojmë ne. Një pjesë e ligjit thotë se edhe në komunën e Prishtinës për legalizim do të aplikohen disa taksa e disa nuk do të aplikohen fare. Këtë ka vendosur Kuvendi i Kosovës. Javën e ardhshme kam takim me ministrin e mjedisë dhe planifikimit hapësinor në Dardangashin për të diskutuar çështjen e implementimit të ligjit për trajtimin e ndërtimeve pa leje, ku do të diskutojmë edhe detajet që kanë mbetur për të diskutuar.